A u elmuan qenë tek liçeni në Tiran, AMK dhe ARP reagojnë ashpër dhe zbardhin lëvizjen e fundit. Agjencia Mbrojtjes së Konsumatorit dhe Agjencia Parqeve dhe Rekreacionit, si dy institucionet që merren me administrimin e qenve ndacak dhe parqeve publike, kanë dënuar ashpër ngjarjen e ndodhur në Parkun e Liçenit, e cila është raportuar me shqetësim edhe nga organizatat për mbrojtjen e kafshëve dhe qytetarë të ndryshëm për gjetjen e disa katër putroshve të pretenduar si të helmuar. Përmes një njoftimi në rrjetet sociale, AMK dhe APR bëjnë me dije se po ndjekin rrugën ligjore duke denoncuar rastin në organet kompetente. Lidhur me ngjarjen e djeshme, ne si AMK dhe APR kemi ndjekur rrugën ligjore duke ju drejtuar organeve kompetente për të hetuar rastin. Nxisim jo vetëm institucionet publike për të gjetur përgjegjësit, por edhe shkaqet e kësaj situate, por gjithashtu inkurajojmë edhe kafshëdashësit që të jenë mirë kuptues deri në zbardhjen e ngjarjes, thuhet në njoftim. Të dyja institucionet nënvizojnë se Bashkia e Tiranës në bashkëpunim të ngushtë me komunitetin e kafshëdashësve dhe qytetar Dashamirës kanë ndërtuar një qendër veterinare për trajtimin dhe vaksinimin e kafshëve të rrugës, ku janë marrë si model praktikat më të mira ndërkombëtare. Pas një viti për të ardhur në ndihmë vullnetarëve, por duke siguruar njëkohësisht edhe shëndetin publik të qytetarëve, veterinjerët aplikojnë direkt në teren vaksinimin. Ne inkurajojmë edhe adoptimin e qenve nga qendra veterinare, ku shumë prej vullnetarëve, por jo vetëm, kanë mirë kuptuar dhe kanë marrë në shtëpi qenush të braktisur, shton Mtej, AMK.